ka përfunduar dëshmin e saj dëshmitarja e pare prokurorisë ndaj ish-krerave të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakup Krasniqi. Dëshmitarja e mbrojtur ishte dëgjuar për më shumë se 30 të rastësisht në seanca private. Trupi gjykues ka pranuar mocionin e mbrojtjes së Recep Selimit për mospranim si provë të një pjese të dëshmisë së saj. Ka informacion të verifikueshëm që UÇK-ja ka qenë përfshirë në këtë incident. Pranueshmëria e këtyre provave mund të shkaktojë cënim të padrejtë të akuzuar. Dërsa ka nisur dëshmin e ti, dëshmitari i dytë, i cili si pas gjukatës do të zgjas të pak të 5 dit. Dëshmitari i dytë që u tha se ka qenë pjesë e lidhjes demokratike të Kosovës, po intervistohet për organizimin e kësaj partije nga viti 1990. A ju pyet nga prokuroria nëse kishte strukturat e LDK-s në Malishev gjatë ati viti. Parënësin dëshmisime dhe përgjithësin time ligjore. Deklaroj sërëmisht se do të them të vërtetën. Krej të vërtetën dhe vetëm të vërtetën dhe nuk do të mbaj të fshet asje për të cilën kam tjerë një. A i tha se dëshmitarët e përkrahnin LDK-n në vitet e 90-a dhe ka folur për strukturën e degës e LDK-s në Malishev atëherë. Një pjesë e procesit kaloi në seancë të mbyllur. Lidhur me këtë dëshmitar, avokati Kadri Veseli Ben Emerson ka ngritur një çështje në seancë private. Procesi gjyqësor ndaj Thaçit dhe të tjerëve ka nisur pas më shumë se 2 vjetësh. Ata janë deklaruar të pafajshëm për të gjitha pikat e akt akuzës. Ish-krerët e UÇK-s po gjykohen për krime të pretenduara të luftës.